Ujori, ju të shenjë së ujori tani, kjo javë është bukur për të bërë sqarime, për të përballur dhe për t'i thënë gjërat ashtu si kurse realisht i mendoni, pa ju dridhur shepiku fare. Pra e shiko që keni ardhur në limitet tuaja dhe për çfarë do situate që mund t'a keni me një pikpyetje të madhe, u lodhët dhe pikpyetje të madhe nuk pranoni më, dhe me thënë, është ai momenti ku vendosni një pasqyr para vetes, shikoni realisht se kush jeni ju dhe çfarë kërkoni, cilat janë pikërisht ato kërkesat e mëdha që ju keni për veten tuaj një herë dhe pas të keni sqaruar, pas të keni thënë disa të vërteta vetes tuaj dhe të keni pranuar ato, atëherë pastaj ka ardhur edhe momenti ku të përballeni me shkakun e problematikës apo jo, do të thënë zanafillin e problemit, edhe të zbrazni çfarë do gjëje që keni për të thënë dhe nuk e keni thënë deri më sot. Nuk jam e sigurt për këtë gjë që po them, nuk do ju dritet çerpiku fare, nuk do keni pikë emocioni më sepse edhe ajo gjë ka mbaruar. Dhe do i moshoni vetëm fakteve dhe atyre gjërave që juve me të vërtet nuk ju pëlqejnë dhe nuk dëshironi t'i keni në jetën tuaj. Dhe them nuk do të dritej çerpiku fare dhe nuk do ta ndjej fare për faktin se çfarë do lloj vendimi që të merret, qoftë edhe nëse do jetë jo në favorin tuaj, në kuptimin që një marrëdhënie do të prishet ose një bashkëpunim do të ndaloj aty ose një si ta thuash tani, një sipërmarrje ose çfarë do lloj gjëje, do të thënë që përfshin dy persona apo më shumë se dy, një grup njerëzish, mjafton që thjesht të thuhet e vërteta. Pra për ju ka ardhur momenti që thjesht gjërat do të thonë ashtu sikur se janë dhe që ju të mos toleroni më ato gjëra që nuk doni të toleroni sepse ka ardhur momenti që thjesht u lodhët edhe keni shumë dëshirë dhe keni shumë nevojë të dini se ku drejtoheni me jetën tuaj, çfarë mund t'ju sjelli e ardhmja dhe çfarë mund t'ju premtojnë ta persona që normalisht keni aktualisht në jetën tuaj, jeni duke bashkëpunuar me ta ose jeni duke projektuar të ardhmen tuaj me ta. Një ndoshta edhe një proces investimi ose nëse një pronë, nëse do ta vini në një investim ose nëse po punoni në lidhje me investime të caktuara në jetën tuaj, prapë edhe këtu do bëni llogaritë tuaja, do shikoni se nëse realisht ja blen apo jo, pra thash pikë së pari janë vlerësime që i bëni dhe përballeni me veten tuaj, jo? Dhe pastaj normalisht edhe me persona të tjerë që mund të jenë të përfshirë në botë të njëjtat fusha apo çështje të rëndësishme të jetës tuaj. Pra do i thoni gjërat kësaj jave ashtu sikur se realisht janë, do merrni vendime të rëndësishme bazuar në realitetin dhe atë çka të tjerët ju japin si përgjigje dhe e thash, do e bëni këtë gjë pa ju interesuar as pak emotiviteti apo arsyet e të tjerëve, ajo çka ka rëndësi është që ju të nxjini pa kënaqësitë tuaja në pa dhe të përballeni me atë çka realisht mund të sjellin këto pa kënaqësi që keni grumbulluar deri më tani.